për para dritës është historie e mrekullive, zbulimi mrekullueshëm i mirësisë e zemzemit, dhe më pas, shekuj më vonë, mrekullia e rizbulimit të ti nga Abdul Mutalibit, gjyshi i profetit, paqja dhe bekimet qofshin mbi të. Mrekullia e ruajtjes Abdullahut, babait të profetit, paqja dhe bekimet qofshin mbi të. Dhe së fundmi, mrekullia e vitit e elefantit, viti ku lindi profeti, paqja dhe bekimet qofshin mbi të. Të gjitha këto punë të Zotit dhe shumë të tjera të panumërta, përgatitën në rrugën për ardhjen e mesazhit. Është një histori që filloi shumë kohë më parë, kur profeti ynë Ibrahimi soli gruan e tij Haxhiren dhe djalin e tij Foshnje në një vend të shkret ku s'kishte as njerëz, as ujë dhe as emër. Vendi që u quajt Mekka. Ismail, boj fort. Ne do të gjejmë, uj do të gjejmë. Babajut është lutur që ne të mbjetojmë. E ka folur me Zotin që të na mbrojë. Ah. Dashur, të lutem, ose lër fëmijën time të vdes. Të lutem, të lutem. Zotin ashpëtoj, Ismail. Zotin ashpëtoj. Pusi u njohë si Zemzem. Shfaqja e tij e pabesueshme ishte para mrekullisë nga moria atyre që përgatitën rrugën dhe ruajtën jetën e pasardhësve të Muhamedit, paqja dhe bekimet qofshin mbi të. Mirëmëngjes, Haxhire. Gëzohem që të shoh te pusi sot. Çdo ditë, çdo ditë. Faleminderit të Zot për mëshirën tënde që shpëtove mua dhe Ismailin shumë vite më parë. Më falni, unë dhe ime bi kemi u thuar shumë. Mundemi? Ejeni, ejeni. Të etrit janë gjithnjë të mirëpritur tek Zemzemi. Ky është Zemzemi? Pusi që shpëtoi Haxhiren dhe Ismailin? Pikërisht ai. Dhe kjo është kova? Po. E rindërtuar nga Ibrahimi dhe Ismaili. Që prej asaj dite njerëzit kanë ardhur në Mekë. Kaba i sjell këtu. Dhe pusi i mirëpret ata. Dhe sa herë unë pi ujë, falenderoj Zotin që shpëtoi Haxhiren dhe Ismailin. A e ke parë ndonjëherë atë? Thuhet se ajo vjen këtu çdo ditë për të falenderuar Zotin mëshirë plot. Mami, është vetë ajo? Në shekujt që vijuan lufta dhe errësira pushtuan Mekën.
pusi Zemzemit u shkatërrua dhe vendi i tij mbeti mister deri në kohën e Abdul Mutalibit, gjyshit të profetit, paqja dhe bekimet qofshin mbi të. Meka u dobësua dhe u çorodit. Zotat i dhujtar u dhehoqën tokën e Kabes së shenjtë. Të lutem, më beko me para që të blej ujë për familjen time. Na sill shi që pelegrinët të kthehen sërish në Mekë. Të lutem, largoj armiqtë mi që mos më vjedhin atë pak ujë që kam. Duhet ta kisha lënë atë të shkonte vetëm. Ndoshta i ka menduar se mund të kthehej para nata dhe kështu ka qëndruar atje lart. Po mbulesa me vete? Po shkoj tek ai. Arif. Ja mirë baba. Vetëm pak i lodhur. Këmbët janë çar shumë. Më lër të shikoj. Ne nuk duhet të jetojmë në një vend ku biri im duhet të sakrifikojë jetën për të mbledhur pak ujë. Jo, s'ka problem baba. Të pak në ne përkujdesemi për kabën. Ti këtë ma ke thënë gjithë një, është një nder, një bekim, çdo sakrificë. Dhe unë ende e besojë të. Oh, falenderoj Zotin që arrite në shtëpi. Kur shikoj kabën, kuptoj që nuk do mundem kur të largohem prej saj. Zoti do të na ndihmojë në këtë kohë të vështirë. Ai ka shpëtuar Haxhiren dhe Ismailin. A i në ka shpëtuar edhe ne shumë herë gjithashtu. A nuk e krenar për Arifin? Po, unë thjesht do të doja të kisha më shumë. Kërmo, nëzire qilibari, nëzire të nderuarin, nëzire Zemzemin, nëzire Zemzemin. Gërmo pran kapës, aty uzoj të qukisit tokën. Oh, baba! Nëzitoni shpejt, këtej! Do shta duhet e këshën për natën. Kjo është fjala e Zotit Arif. Dhe nuk bëhet fshehur azi. Mundohu ti mbash larga ta. Ndaj, largoni! Mosu të shmonde, Abdul Mutalib! Si ku të zonë ti të gërmosh në tokën e shenjt! Ndaleni me një herë, para se Zotat në ndëshkojnë të gjithve. Ky është vullneti i Zotit. Nëse donë të ndaloni ti matë, do të më vrisni mua më parë. Kush do të provojë? Nuk kemi punë me ty. Më ndihmo Arif. Baba, baba. Doli ujë. Doli me të vërtetë. Ujë me të vërtetë. Ostrini aty kotë duke parë. Fodjen e punës. Ti ke një djalë vërtet të mirë, të mençur dhe guximtar. Unë sakrifikoj një nga bitë e mi që të kem një dy si ky yti. O Zot, unë kam nevojë për fëmijë të tjerë si Arifi, që të më ndihmojnë të shpëtoj pelegrinët dhe kabën e shenjtë. Do bëj gjithçka që të kem fëmijë të tjerë. Madje
Nëse më jep fëmijë të tjerë, unë të premtoj që do sakrifikoj njërin prej tyre. Por të lutem Zot, më dhuro bijë të tjerë. Diku në një vend larg Mekës, një mbret mizor i quajtur Ebraha sundonte vendin e quajtur Yemen. Ti po më thua mua se të gjitha këto të mira vijnë nga Meka? Jo, të gjitha këto vijnë nga Meka, zotëri Ebraha. Disa vijnë nga India, nga Stambolli, nga Greqia. India, këto shpata për shembull, vijnë nga një vend krenë ndryshe, nga Skandinavia. India dhe mendoj se ne mund të fitojmë shumë para. Dhe të gjitha këto për të shitur në shkretë të tjirë? Por atje nuk ka ujë, zotëri. Edhe çfarë pastaj? Këtu kalon lumi dhe po të kenetje le të vinë këtu. Ajo për të cilin ata kanetje është feja. Unë i kam para të jithë zotësh, qindra syresh. Njërës nga i qithë vënd i vinë aty për lutje e sakrifica. Por më i rëndësishmi se të gjithë lidhjet e zotave ka bajë shenjë. Në fakt, është një ndërtesë e thjeshtë, një kupë me katër faqe. Dhe ata thonë që është të pje e zotit. Meka nuk do të jetë më e famshme se ne. Ata njerëz duhet të vinë këtu. Nëse kërkojnë shtëpinë e zotit, atëherë ne do t'ja japim. Zotëri, më thirë artistët dhe arkitektët. Por zotëri, po na pret gjitha jo pasuri. Jo, ne na pret një dinasti. Shko. Arkitektët. Nuk do të ketë më njerëz që gjinësojnë një kubi në shkretë të tjerë. Ata do të lundrojnë drejt një tempulli. Tempullit më të madh që kanë njohur ndonjëherë. Ma mbush pak dhe këtë tjetrën. Ka me bollëk për gjithë. Babi. Çfar ka ndodhur, birë? Hajde shpejt, mami lindi bebin. Lindi? Çfar është, djal apo vajzë? Është djal. Djal, oh, 3 djem. 3? Me këtë bëmi 10 djem. Edhe një tjetër djal. Oh, çfar djali i bukur. Unë do ta quaj atë Abdullah. Fatime? Edhe unë ashtu mendoj. Ka diçka speciale ky djal. Po. Unë do të kem vdekur, parë s'kjo qëja të përfundoj. Jo, zotëri, më stoni, ashtu. Me ka madhërojt qdo dit ndërsa kjo tempull vetëm rënohet. Jo, nuk është se për rënohet, por ndoshta... Më shumë thlever, ta një shko në fshatë dhe më silë më shumë. Si do qofshin të berë apo të vjedhur, tua këtë tempull të përfunduar. A mirë, zotëri, si të dëshironi. E jam blidhuni, kemi një përleshje këtu, ndërmjet fuqisë dhe mjeshtërisë. Nga kjo anë, vëllai ynë i vogël, Abdullah, sa po ka arritur moshën e pjekurisë, dhe martesa e tij është rregulluar. Sfiduesi është vëllai i tij i madh, Abu Talib. Ai është shumë i vjetër. Hej, po ju çfarë keni me mua? I pari për jush, që e shtrin tjetrin poshtë, fiton. Tani merë kohë dhe kujtes. Goditen nga këmbët. Apo më dëgjon? E dëgjova se çfarë të tha. Po të them, mos mundo të arrazosh me një herë. Aja është i madhë, kape nga poshtë. Filoni! E dëgjova se çfarë të tha. Merë kohën tënde, vëre poshtë. Nuk do të funksionoj, vla. Bravo, të lutem. E dija që kishe një djalë të mrekullueshëm, por nuk e dija që ishte kaq i fortë. Tani mos harro, Emineja i është premtuar atij. Ne kemi bërë një ujdi para Zotit Abdul Muttalib.
Ti e ditë që ndodhë nëse së mbanë premtimin para Zotit. Nëse më jepë fëmijët e tjerë, unë të premtoj që të sakrifikoj njërin për tyre. Por të lutëm, Zotë, më dhuro bitë tjerë. Ti e ditë që ndodhë nëse së mbanë premtimin para Zotit. Oh, çfarë kam bërë? Oh, Zoti dashur, unë nuk e dija. S'ka mundësi ta mbaj këtë premtim. Çfarë ndodh nëse unë e thyej atë premtimin ndaj Zotit? Është i shenjtë. Thuaj që s'është e vërtetë. Thuaj. Ashtu do të kisha dashur edhe unë. Ti nuk mund ta bësh këtë. Nuk mundesh. Më sakrifiko mua, Abdul Mutalib, por jo një nga djemt. A nuk e di ti që do kisha sakrifikuar veten time për para se të vrisja një nga bitë tanë të dashur, por unë ri po dhe bërë një premtim Zotit. Abdul Mutalibi nuk mund të zgjidhte një djalë për ta sakrifikuar, kështu u vendos të tërhiqnin shigjetat. Djali që do tërhiqte shigjetën me shenjë, do të sakrifikohej. Jo, jo, jo ti, Abdullah. A po flion ti këtë djalë? Ti nuk mund ta bësh. Ndal, Abdul Mutalib. Ne do bëjmë ç'është e mundur për ta shpëtuar atë. Ti je një besimtar. Lutu që Zoti të të jap një zgjidhje tjetër. Ndoshta ka një zgjidhje. Nëse burri vritet në aksident, çfarë i jepet familjes së tij? 10 deve. A nuk mund ta pranonte Zoti të tillë ofertë? Sille 10 deve dhe hedh të shigjetat. Nëse shigjetat bien të kryqëzuara, ato shkojnë për Abdullahun. Nëse shigjetat bien të pa kryqëzuara, ato shkojnë drejt deveve. Vazhdo e bëje këtë gjë sërish me 10 deve të tjera, nëse ato bien të kryqëzuara. Deri sa shigjetat të bien drejt. Unë do të jap çdo deve, madje edhe jetën time, që të shpëtoj Abdullahun. Kryq. Kërkoj 10 deve të tjera. Kryq! Kërkoj më shumë! Ma në fund, herën e 11, shigjetat ranë në favor të Abdullahut. Ah, shigjetat ranë kundrejt deveve! Abdul Mutalibi ofroi 100 deve, por djali i tij shpëtoi. Ty nuk të shpëtuan shigjetat dhe idhujt, Abdullah. Por Zoti të shpëtoj ty sot, dhe unë e dija. Më në fund mbaroj dhe shiko, asnjë pelegrim brenda. Kështu njerëzit preferojnë Kabën dhe Zotat e Mekës, apo jo? Unë u përpoqa e praha. U takova me çdo lider të Arabisë dhe i urdhërova në emrin tënd të vinin e të adhuronin këtu. Por tani ata... Shumir, atëherë. Kaba do të shkatërohet. Zotri... Po kështu çdo që tjetër për qatë rrugës. Zotri... Po kështu edhe ti nëse më këshillon ndryshe. Unë... Do të mendoj për ty çdo ditë. Sa po malli të shitet, unë do të kthehem në shtëpi. Të premtoj. Abdullah, mbrëm, në ëndër, unë pash një dritë që tilte nga unë dhe më pushi qiellin. Kjo është një shenjë mirë, Emine. Një shenjë mirë. Urdhëroni fruta të freskëta. Oh, ti nuk më dukesh mirë. Ne do të nisemi për shtëpinës. Do të bëhem mirë.
Mendoj se do të ndalojmë dhe të pushojmë pak. Jo, ne duhet të vazhdojmë. Unë do të bëhem babat, ti e di. Emineja mori një shenjë. Fëmija është i veçantë. Abdullah, kapeni të ngrem. Pipa nga kjo. Thuaj ti Metit të kujdeset për Eminen dhe për fëmijën. Abdullah. Ai duhet të ishte kthyer ditë më parë. Mos kimërak, papa. Unë do ta gjej atë. A është Abdullah në këtë karfan? A është Abdullah me sjush? Përgjigjuni. A është Abdullah në këtë karfan? Më vjen keq. Ai më vjen keq. Jo. Ushtarët tanë, fatën e të mërën 200 dhe mbretit të tyre, një burit të quajtur Abdul Mutalib. Bukur, kjo do të bëjmë të zelë që më për bisedime. Tani më thuaj, kush është më e madhe, kjo apo Kaba? Kjo është. Luaj! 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 Kaba, do të bjerë po kaq lehtë sa kjo. A jeti mbreti i këti vëndi? A jeti njeri u që më vodhik dhe vetë? E braha, do të flasim me ty, nëse ti e mbreti. Unë nuk jam mbret, por do të vi. Lani im është i thjesht, Abdul Mutalib. Në mëngjes ushtria ime do të vëshojë në qytet dhe do të shkatëroj Kabën. Nëse populli yt nuk përzihet, do të jetojnë. E nëse ata rezistojnë, 60,000 ushtarët e mi nuk do të kenë mëshirë. Unë duhet të më kthehen 200 devetë të mia. 200 vetëm për devetët tua merakos është ti. Vetëm devetët janë të miat. Ndërsa Kaba është të Zotit. Ai do ta mbroj atë. Askush nuk do ta mbroj nga unë. Askush. Shko. Duhet të lëmë qytetin më një herë. Më ndihmo të çojmë Eminen në një vend të sigurt. Ne duhet ta mbrojmë atë me çdo kusht. Moj kafshe poshtër, luaj, lëviz, ecë për para. Shiko. Lëviz, moj kafshe poshtër. Qëfar po ndodhë? Do t'a bëj të lëvizi, zotri. E braha, a i sa po pa Kabën nuk lëvizi vëndit, nuk deshi të heste. Pa dyshim do të jetë një shenjë. Kthehem mbrapsht. Ndal, drejtoje së ish nga Kaba.
Shiko, kjo në fakt është një shenjë. Ne s'duhet të kishim sulmuar këtë qytet. Ah, shiko, ata po vinë drejt nesh. Faleminderit i dashur Zot. Është djalë. Jam kaq krenar për ty, Emine. Të kisha dashur që Abdullahi të ishte këtu. Edhe unë. Por ky djalë do të mbaj emrin e ti. Jo. Kështu është tradita, Emine. Kështu është. Emri i fëmijës më shpallur mua në një vegim. Ai do të quhet Muhammed. Po, Muhammed.